Policia e Tiranës në njoftimin zyrtar për mediat thekson se 22 vjeçari Dimitër Zito dyshohet se është autori atentatit të mbetur në tentativë ndaj Edmond Çakmaçit. Ngjarja ndodhur në Shkollën e Tiranës në 4 shtator 2014. Sipas policisë ka prova dhe fakte që Dimitër Zito në bashkëpunim me shtetasit Kristi Pine i arrestuar më 16 shkurt të këtij viti dhe Alfred Çevalia i arrestuar më 11 shkurt të poktij viti dhe Ardian Uzuni i shpallur në kërkim kanë tentuar të vrasin me armë Edmond Çakmaçin, i cili mbeti i plagosur rënë në atë atentat të shtatorit të vitit që shkoi. Më 23 shkurt 2015, kur policia deklaroi se kishte zbuluar grupin kriminal të vrasësve me pagesë të drejtuar nga Tmir Tafili, përmendi dhe atentatin e mbetur në tentativë ndaj Edmond Çakmaçit, si një ndër ngjarjet kriminale për të cilën akuzohej ky grup. Ka qenë Kristi Pine i cili ka zbuluar dhe antarët e tjerë të grupit të strukturuar kriminal, Admir Tafili që akuzohet si kreu i bandës, Alfred Çevalia, Aleksandr Goro, të arrestuar në shkurt, Dimitër Zito i arrestuar i fundit dhe Ardian Uzuni i vetmi i mbetur në kërkim. Përveç plagosjes së Edmond Çakmaçit, ky grup kriminal akuzohet edhe për vrasjen e Ibrahim Manit më 24 qershor të vitit që shkoi në Shkodër, vrasjen e Leonard Muratajt në Durrës më 18 nëntor të vitit që lan pas, plagosjen e tre shtetasve në rrugën Budi në Tiranë më 26 shkurt të 2014-s, plagosjen e rënë të drejtorit të burgut të Fushkrujës, Arben Suloj më 21 janar të këtij viti në Durrës dhe marrjen e porosive për tre ekzekutime të cilat nuk i realizuan dot. Policia gjithashtu ka deklaruar se kishte prova të pakundërshtueshme për 7 ngjarje të rënda kriminale, ndërsa nuk përjashtohet mundësia që ky grup të ketë lidhje edhe me shpërthimet e ndodhura në Tiranë në fillim të shkurtit 2015. Vetë Admir Tafili ka mohuar të jetë drejtues i kësaj bande dhe të jetë përfshirë në këto ngjarje kriminale.